Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjellë recetën për përgatitjen e lahmacunit, ose e thënë ndryshe, recetën e piteve apo petëve të mbushura me mish të grirë dhe perime. Lahmacuni është një gatim i njohur në kuzhinën turke dhe kushdo që ka vizituar Turqinë jam e sigur që e ka provuar lahmacunin. Por pasi të shikoni këtë video, ju do të mund ta përgatisni lahmacunin edhe në kuzhinat tuaja dhe jam e sigurt që do t'ju pëlqej shumë. Mos harroni që për më shumë receta, ju lutem të bëni like dhe subscribe kanalin tim. Gjithashtu mund të më ndiqni në Facebook dhe Instagram në faqen time Rajana Kitchen. Lahmacunin unë prej kohësh e përgatis si pas recetës së familjes së bashkëshortit tim. Ua thash këtë pasi ka disa variante se si përgatitet kjo recetë. Fillimisht do të përgatisim brumin. Për këtë në një enqelqi do të hedhim një lupë gjelle me sheqer dhe një lupë çaj ose 5 gram maja të that ose të freskët. Do shtojmë edhe gjysëm gote me ujë të ngrot dhe do e përsjejmë. Në fund do të shtojmë edhe 2 lupë gjelle me miell dhe do e trazojmë derisa të krijojmë një masë homogjene. E mbulojmë masën me qese kuzhine dhe do e lëmë që të pushoj që të aktivizohet majaja. Ndërkohë që majaja pushon, do përgatisim mbushjen për këto petë. Për këtë unë kam përdorur 3 domate mesatare, 4 thelpin hudhër, një tufë majdanoz dhe 2 kokra qep. Të gjitha perime do t'i presim dhe do t'i grim imët me blender ose edhe me dorë, por më kollaj është me makineri. Pasi kemi prerë perimet imët, do t'i hedhim të gjitha në një tas apo tenxhere dhe aty do të shtojmë gjysmë lugë gjelle me salcë speci, një lugë gjelle me salcë domate, një lugë gjelle me piper të kuq, një gjysmë lugë me piper të zi, 300 gram mish të grirë, 7 lugë gjelle me vaj dhe afërsisht një lugë gjelle me krip, por për kripën ju vendosni vetë se sa do të hidhni. I përzim të gjitha bashk dhe i kemi gati për të mbushur petët. Gjatë kohës që ne përgatitëm mbushjen, majaja është aktivizuar. Do të shtojmë aty edhe 2 lugë gjelle me kos, 3 lugë gjelle me vaj, 1 lugë çaj me krip dhe 2 goda miell. Do të formojmë një brumë të butë edhe që nuk duhet të ngjisë në përduar. Më pas, brumin nuk do e lëm fare që të pushoj, por do e ndajmë në kuleç të vegjel. Për këto masa që unë kam përdorur, duhet të dalin afërsisht 15 copë lahmacun. Më pas, kuleçët me ndimën e tërholcit ose pecit, do t'i hapim si në video, as shumë të trasha, dhe as shumë të holla. Më pas, petët e hapura i mbushim sipër nga masa që përgatitëm. Ju jeni të lirë që t'i mbushni sipër sa të keni dëshirë, por ne në familjen tonë i preferojmë që t'i mbushim shumë. Pjekjen e lahmacunëve mund ta bëni në një tigan në zjarr ose edhe brënda në furë. Unë do t'u tregoj mënyrën që ne preferojmë. Ju vendosni vetë se si do t'i pishni. Para se të nisë hapjen e petve, unë vendos një tigan që nuk ngjit në zjarr dhe e lë aty që të nxehet në temperaturë maksimale.
E ndërko, vendos edhe një tepsi brënda në furë për të nxehur. Tepsin e vendos në piesën e sipërme të furës, pasi më duhet që lama gjunët t'i pjek vetëm në piesën e sipërme. Pasi petën e kemi mbushur, e hedhim me kujdes për t'u pjekur në tigan. Në momentin që peta është pjekur në pjesën e poshtme, me kujdes e fus në furrë dhe e lë që të piqet në furrë në pjesën e sipërme të furrës. Do ta lëm brenda në furrë për 1 minutë, ose derisa të shikoni që anët e petës kanë marrë një ngjyrë kafe të lehtë. Në këtë moment e heqim lamaxhunin dhe e vendosim në një pjatë. Procedurë do ta ndjekim për të gjitha petët me radhë. Si që thash, unë preferoj shtë pjek në këtë formë, por ju mund t'i pishni ose në tigan me kapak dhe piqe njësoj si lartë edhe poshtë, ose mund t'i pishni direkt në furrë. Lamaxhunin e shoqërojmë me dhall. Kjo ishte pra të dashur miq, një recetë shumë e shijshme, madje nëse do e përgatisni një herë, do të keni dëshirë ta përgatisni gjithmonë. Shpresoj shumë që t'u ketë pëlqyer receta ime. Bashk do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.